Të ndëruar të leshikues, mirë mbrëma, jemi së bashku me emisionin komplet sonte, do të flasim për figurën e veprimtarit, advetarit dhe diplomatit të shquar Shqiptar Hasan Prishtina, për të cilin e vazhdojnë të kemi shumë pikpytje rreth vrasjes së ti. Me mua sonte në studio, janë Mustaf Bajrami, teolog dhe njësi qështjeve ndërkomtare, për shëndetje mirë sërët e sonte. Që në si. E gjithashtu edhe studiuesin e konspiracioneve, Arjan Islam Niku, mirë mbrëma, Arjanet, mjë mirë së gjithë. Në të shumë për fillim historien paralemruse dhe këthemi në studio me analizën. Kemi ndje kur kështu storjen paralem ruse dhe tani do të fillojmë bisedan, profesor me juve po e nizime dhe sonte. Si, si pas jush, si është vrora sa Prishtina? Janë disa momente dhe disa personalitete që kur të flesësh për to, është në vështirë të jesh objektiv 100%, sepse emocionet, ajo pjesa shpirtërore e lunë, e, e bënd të vetën, dhe folësin nuk e lera hatë. Njëndër figurat, E, më të ndryqme të historisë së vëndshme shqiptare është Hasan Prishtina dhe kjo figur bie pre vritet në rrugët e selenikut nga një dorë vërasëse kriminale. E, e nisa me këto fjallë të mdha t'i quaj kështu për këtë strateg politik-diplomatik si që përshkruat edhe në fjallën hyrse për të bërë një parathënje në thojza të asoj që mund të flitet e, për orë të tëra e për fat të keqë në një emision kështë të shkurë të sitonin vështirë të thuhat. Hasan Prishtina i vrarë në vitin 1933 në rrugët e Selanikut dhe i lindur në vitin 1873 në moshën 60 vjeqare, në moshën kur do t'jipte shumë e më shumë kombit shqiptar, është një akt makaber i cili naturisht ka reflektuar më pastaj edhe në politikën shqiptare, si në Shqipëri, si në Kosovë. Pse them edhe në Kosovë? Sepse Hasan Prishtina është personaliteti ndër më të zëshmit që kanë bërë presion në qeverin e përëndorisë Osmane, ku ishte edhe deputet triher i zgjedhur deputet me votat të lira të atëheshme, ka kërkuar vazhdimisht nga sultani, nga ministri i jashtëm i, i, i Shqipëris, nga i, i Turqis, për endërisë Osmane, nga parlamenti që me që përshpërbëhet për endërisë Osmane, të punoj për endërisë Osmane, të punojnë kombët tjera, që të ndihmojnë Shqipërien, që brenda kufive të vetë të përfshi edhe Kosovën. Nisur nga këjo, E, zënkat dhe mos pajtimet e ti me e, mbretin Zog, i cili akuzohet se qëndron pas vrasje se Hasan Prishtines, e, këto zënka, për fat të keq, nuk kanë qenë të vetmet, vetëm mes këtyre dy liderve politik, mes Ahmet Zogut dhe një politikan intelektual par excellence, e, por ka qenë frym e përgjeshme gjithë komtare ku elitat intelektuale të dalur nga perendoria Osmane, të ikur nga jo, që kanë vepruar të tjeret edhe në Evropë, e sidomos në Rumani dhe në Vien, thua se shumica e tyre janë likfiduar fizikisht. Dhe shtrojot pytja, kush mund të qëndroj pas vrasjes e Hasan Prishtines, në vrasjet politike, E, nuk është vështir me gjetën se kush që pas. Vetëm shikoje se kush përfiton mëse shumë ti kur vritët një lider politik. Në këtë rast, me që Asan Prishtina ka kërkuar vazhdimisht, që Kosova të jetë brenda Shqipëris, atëherë, unë mendoj se një ndër protagonistët kërësor që qëndërën pas vrasjes e Asan Prishtinas është pikërish Serbia. Serbia. a qëfar thënë arenet konspiracionet për vrasjen e, e Hasan Prishtinës? Vetë fakti i që është përzidhë viti i vrasjes së Hasan Prishtinës, 1933, numri 33, kryesisht numerologia e, e kabalës dhe e masonilis nga të regonë se numri 33 simbolizonë, kaosin nga një regull, pra ose regullin të i dalur nga një kaos. Dhe realisht masoneria, selia, logja masonike e kësaj treve të Balkanit, krye qendrën e ka pas në Selanik. Dhe Selaniku ka qenë edhe krye qendra, logja masonike në Selanik ka qenë krye qendra projektit të shkaterimit të nga dalshëm dhe të kontroluar nga ta të perandurisë osmane. Qovësëm, lejën vetëm dy fjeli po. për të ndihmuar asaj e, që, që e thëtë. Shtrirja e aktivitetit ose dora e zgjatur e masonerisë që e ka pasë qendrën në Selanik e shkon edhe në Zosimejen, në gjimnazin e Zosimejes Sejanines, nga ku kanë dalur elitat intelektuale shqiptare të cilet po luftonin për të shkëputur nga perandoria Osmanë. Shiku si do të adin se Zosimeja me gjithë rolin e, e pa kontestu në rafshin komtar që ka lujtër, pasaj ka qenën aktiviteti, ose në të ka qenë aktiviteti, i fryr nga masonet për të nëzitur shqiptarët me kombe tjera slave e, në shkatrimin dhe përëndurisë osmanet. Njëjtë profesor, si që ka ndodhë vrasja e Hasan Prishtinës në vitin 1933, vrasje e cila e, i ka parandalu për një projekti tjetër kërshi projektit, kë projektit e, si, mason. E, një Shqipërije të sotme një Shqipërije të vogël, të cunguar, të rrethuar me teritore të popolatës e saj. Një Shqipëri e cila e ka sot e asaj dite, flamurin kuqezi dhe vetë në gjyrat e kuqia dhe e zeza, kombinimit kuqes dhe të zezës, në nënkupton kaosin dhe jo regullin. Pra, pra ndej, kem një kaos, tërkohën të vazhdushëm në për etapa të ndryshme të Shqipëris, e cila kur edhe asë njëherë nuk po mund të qetsohet si një shtetë stabil, e cili do t'i thiftje investimet e huoja. E përmendi profesori Maherët tha që Ahmet Zogun, pra mbretin e Shqiprisë, e kishte si Doras, rival. Po. Po. Oponenti kërësor i, po. i Hasan Prishtinës ka qenë Ahmet Zogu. Po, po. po, pa e jo me këto? Po, pa tjetë, pa dushim. Pa dushim, sepse ka qenë qen luft për po. Ka qenë luft, luft për pushtet dhe autoritet. Atër po i bjenë që Hasan Prishtinën e kam vro shqiptartë. Definitivisht po. Unë vlerësoj edhe besoj. Ashtë me më dihet, të vrejtë që... Do rasi nuk është me ranëci, po kur qëndron pra pa të rasi. Edhe Dorasi, rasi, po sepse... Sepse ka mund me qeni Shikoni i paguar të vejtë për tjetër. Realisht këtyne vrasjeve, të liderve dhe krerve, mm -hmm. e, politik, atë dhe dashëzve shqiptar të Shqipërisë, e, e kanë, mdu se e kanë një malkim nga e, shkodra. Psa? Malkimi i shkodrës këto për dëgjusit shqiptarë veç mas të Shqipëris, mos e harojnë këto, se ju ka i kjo detaj. Qfar do të të kjo? Hasan Rizapasha ka qenë që i shkodrës dhe malsis madhe <coughs> nga sulmi Malazijas dhe Serb. Po. <coughs> Hasan Rizapasha është vra para dere së shtëpisë së ti 5 minuta pasi që del nga shtëpia i ti e sa të pashtë të pëtani. E thuhet se Dorasi është i përësitur nga Hasan, e sa të pashtë për vrasin e Hasan Rizapashës i cili fal ti dhe kontributit të i në mbrojtje të kufive të Shqipëris, sot e gëzojmë shkodrën dhe malsinën bi shkodrës mbrenda teritorit Shqipënisë por të njëtin fat, si që e përjeton, e, Hasan Prishtina e përjeton edhe e sa shtoptani. Vritet nga nipi i Ahmet Zogut. Pra, Dorasi pas... është nipi i Ahmet Zogut. Pra këto vrasit e cilat ka ndodur në atë ku, që në kanë kryer si pasjush nga Ahmet Zogut? Nga Ahmet Zogut dhe nga unë vlerësoj se këmë malkim i vrasjive, të ndërmjet vet, veti, ky malkim i ka e, i ka e, për nga koha e Hasan Rizapashës, e, i cili sot e atë e ka dhe bustin në shkodër si falenderim për kontributin që e ka dhonë atë kohë. Dhe vrasit të tila e, nuk dyshoj se kanë me, kan me undalë në Shqipëri. Historike shqikuar e kombi shqiptar... Pasi që, profesor, më fatë lutem. Lute. Pasi që, edhe shpalësi i pavarësisë së Shqipëris, është i helmuar me një kafe të mëngjesit. Ismail Qemaj, bej vlora, është i helmuar me një kafe duke e pyrë në mëngjes, kamarjerja që ja ka sjellur kafën e ka ndi fjallet, jënë fjallet e cituara në, në butimin e kujtimeve të Ismail Qemaj, mm. bej vlorës, i cili e citonë në prejnë në bes, në prejnë në besë, në prejnë në besë. Kamarjeria italiane nuk e ka kuptu fjallën, por i ka cëtu këto fjallë të cëtë a i ka thonë para se me me vtekë. Pra e kanë prejnë në bes, me një kafe të helmuar. Pra gjitha këto uh, pas ka dorë shtetë shqiptar, e shqiptarë, për gjithë si. Edhe masonët, kryesisht masonët. Pra e, jo. agenda masonike është kryesoria për, për me uh, e tablu ose me me përmbyll planifikimin e tyre në regionin e Balkan dhe të shtetit shqiptar. Se nuk kanë bodur vrasjet në Kosovë, pra kemi edhe vrasjet të vëndshme edhe um, gjatë luftës të cilat kanë ndodhur, pra pikrështë brenda shtetit shqiptar. Vrasjet e fundit, krenare... E dhe keni fjallën pas luftës e uqekës? Po, por edhe gjatë luftës. Gjatë luftës, edhe pas luftës të gjitha janë e, projekt vlerësimi im është projekt ndërkomtar për e, të ndalur apetitet kosovare për bashkim e Shqipnin. Sepse lufta e uqëkës është njës me flamur kuqezi dhe përfundua me një flamur të kaltër me një gjyë ari. Nuk ka qena ori. luft për pushtite, por me ndoni që ka qenë jo, ideat që të ndalët... Uh, Ndalën apetitet e bashkimit të ngimi, parandalimi uh, i përherëshëm, i përgjithmonëshëm i idejë së bashkimit Kosovës me okay, Shqipëri. Po kjo nuk do të të që edhe në tardhme në Un... të gjeneratat e tjera <coughs> më të ndalë këtë ideal të shqiptarve për bashkim. Un... Un... Jo, nuk jo, nevoj jo, jo, për kemi, kemi jo, nevoj jo, për bashkim. Unë lësoj se nuk kemi nevoj për bashkim. Jo, kemi nevoj dhe është e vetëmja mundësi e, e mbjetese se kombit Shqiptar sigur në Shqipëri sigur këto. Ata të cilët, po e marë kështu direkt, po them, ata të cilët janë kundër bashkimit me Shqipërin, ose flasim për E, në rëthanat momentale, të ndikuare emocionale, njifuale, <laughs> ose, ose të them ma, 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 ma rënd, e, nuk e njohin strategjin e mbjetese së kombeve, historikisht. Ate që e ka bërë, kush e ka bërë, nuk e di, ndarjen e shqiptarve në Macedonije, në Kosovë, në Malzije, që e kanë lanë këtë ket, këmbë në pes shtete, ata e kanë e, mendu e shumë mirë. Në gjithas me ketë, e, për deri sa falëm, për, për deri jam, qëfëse me lejonë se është me mërënësita të cikur. Për. A, uaj, ku me të adhoni informacion që Tragedia, ki Tragedia një ndërfaqet më të e, zeza ah. të historië son është e, manifestimi i konkurencës dhe armicisë politike mes shqiptare në përmes likuidimeve. Shqiptaret le që i kanë vëra slavët, vazhdemisht, me miliona shqiptar jenë likviduar, por kësenë si armitsor e, politik me disë shqiptarve është evident edhe sot. E, ju e jam pasionant i ledzimit të historisë, i shohë kombe të Balkanit, slavët, duke njësën nga Slovenia e terit e Greqia. Tek asë një nga këto kombe nuk ke vrasje politike sa so ke tek Shqiptarët në 120 vjetët e fundit. Dhe kjo shihet edhe tek oponentet politikë si në Shqipri, si në, Mal si në e, Macedoni, si të Kosovë. Gjuha e, opozitare, midis Shqiptare, është ndër më të ashë për tatë tek cili do popull në Evropësat. Mos është gjenë i joni, apo, apo rëthanë historike, nuk e dija. Kosova, Kosova, e e projektit të liridashëve atë dhetarëve tonë, si krahin e Shqipëris, e, do të jetë sa të jenë jeta dhe sa të jenë kjoj to. Sepse projekti e, i masonik është një projekt i kopjuar nga vetë shteti Gjerman. Sepse e, Gjermania sot e kalë edhe një krahin në gjitë mas me te, që është shtetë, është Austria. Austrijës i thonë sot në zyrtarisht ështër rajsh, ost është jug, Po në lindje, edhe e, Reich është krahin, kjo është më nënsi, krahin. Rajsh, është rajsh, krahina e Gjermaniës. Ajo sot, e, asoj ditë e Gjermania e njef Austrin krahin të sajen. Për të riso... Në që ka me rasën e Kosovës. I, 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 I njëti projekt, i cili i njëti projekt i cili është sot i instaluar në Balkan dërmjet Shqipnisë dhe Kosovës, është i barabartë dhe i barazvlefshëm me njëti projekt Gjerman edhe Austriakë. Si dhe që të jetë, Shqiptarët nuk duhet të heshtin kur në kërkesën e tyre për bashkim, si që edhe nuk duhet të heshtim kur para atyre njerëzve të cilët flasin, shkruajnë, në për media gjithandej për një kosovarizëm kërshi shqiptarizmës. Falim shumë që shqit pjesë e misionit dhe, dhe juve. Të ndëruar të reshikuës, edhe juve për vëmendjen, me komplot akumi nesër për omadirja të ernatën mirë dhe mimbeqë.